Qeveria ka miratuar në mbledhjen e Këshillit të Ministrave shpronësimin për interes publik të pronarëve të pasurive të paluajtshme, pronë private që preken nga realizimi projektit Rikonstruksioni Rrugës Transballkanike Vlorë të ndryshuar. Këshilli I Ministrave miratoi vendimin që pronarët e pasurive të paluajtshme, pronë private që shpronësohen të kompensohen në vlerë të plotë, sipas masës përkatëse për pasuritë tokë trual dhe ndërtesë, me një vlerë të përgjithshme prej 339.990.952.54 lekësh. Vlera e përgjithshme e shpronësimit të përballohet nga llogaria fondi I shpronësimeve në Bankën e Shqipërisë. Shpenzimet procedurale në vlerën 100.000 lekë të përballohen nga buxheti I miratuar për Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë. Ndërkohë është ngarkuar Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, Ministria e Financave dhe Ekonomisë, Bashkia Vlorë dhe Agjencia Shtetërore e Kadastrës, Drejtoria Vendore Vlorë për zbatimin e këtij vendimi.